S'di valla. Kokën ja sill hem kne, hem kne. Ja, s'di, s'di, s'di valla, ma pështjella krejt. Edhe dikush thot ka bëth, po si është shinja. Shija, va, s'di në të bu. Ju jeni? Leutrime. Leutrim, unë e kam sot një pyetje, unë nuk përdori banalitet, se mediat nuk përdorin banalitet, është pyetje shumë e thjeshtë, Okej. se dhe mos në kohën e verës neve na duhet që ajo. Po kush mundet mu kanë, ti mundesh me gjetë. Ka kokë, po s'ka flok. Ka është qaf, po s'ka trup. Valla, s'di. Kush ka qafë e s'ka trup? Kush ka kokë e s'ka flok? Koka është me qafën, po s'ka trup. Flok s'ka. S'di valla. Kokën ja sill hem kne, hem kne. Ja, s'di, s'di, s'di valla, ma pështjella krejt. Amo koka s'ka birë. Mund është m'ja shpu, amo s'ka birë. Ja, Okej. ja, hiq, ma rrëpllove krejt. Seriozisht? Po, Ti e kap qatë qafën dorë. So banalitet. Pa ja hek kokën, s'mund është me përdor qafën. Që? Po tani moj, nuk është banalitet. Ja, hiq, si s'po marrë. Ti çdo ditë e kap qata në dorë. Po, Po, edhe qafën ja hek, kokën ja hek, e qafën e merr e përdor. Ku i din ti e përdori atë se përdori? Jo e di! Sa ata këtë e përdorin. Unë e të thash, kur të nxet, edhe kur të ftoft, a e na vyn jetën e përditshme. Kur është ftoft, a hin mrena krejt? Kush i hin mrena? Qaj seni. Jo, kur të ftoft, apet e përdormi, apet qafën ja, kokën ja hekmi, qafën e përdormi. Ja, hiq. Ja pina, ata që e kanë mrena. Ika. A e di kush o? Ju. Shishja, bre. Jo, po zemra. Lege, Ju jeni? bëri se lemoni. Burim. Burim, unë e kam sot një pyetje shumë interesant. Po unë e di që edhe ti ban aty pyetjet e tua. Po. Unë e di që je njeri që të ka ndodhur shumë gjana. Ke më na i tregu, po para se më na i tregu ato ngjarjet e tua, unë po ta bëj një pyetje ngam. Ka kokë, po s'ka flok. Ka qaf, po s'ka trup. Kush a? Të rajnë, që kjo... Ka gjarë rrezikshme. Shka ta mërmenja që më në të më kanë? Valla, s'di që që me të rajnë. S'di që. Edhe dikush thot ka bëth, po si është shinja. Shija, va, s'di në të bu. A mo rrin kama, ja? Se gati këta kallëzova. Mësë ke? Ja? Qysh? Mësë ke? Ja, ke ka pak flok, ajo s'ka flok. Pron, be, që këtë më rej. He? Kush ka kënë të të? Kush? Dhe, por. O Burim! O Burim! Njerëz. Ka kujtu që është banalitet, por nuk është banalitet. E ju të dashur me që rrini me neve, sepse tash do i pyes me qytetarë se çfarë do të na thojnë për këtë. Përgjigjja e kësaj pyetje është shishja, nuk është banalitet, është shishja. Ka kokë, por nuk ka flok, do me thonë, edhe ka qafë, shishja të poshtë, por nuk ka trup. Ajo është shishja, por njerëzit e keq kuptojnë, keq interpretojnë, e na ti pyes me qytetarë se çfarë do të na thojnë.